apo në gjumë? Po zgjuar, zgjuar. Lorna, po rregullon telefonin. Po, bebe. Po do qeshim me lot. Ka për ti këtë U qetësu tash se është lavanderia me Selin dhe me atë Greta. Ishte gjithë nerva. Shyqyr ka goca minorene për të bërë muhabet. 23 dhe 24 janë adulte mjaftueshëm. Të bëj që të dojë. Unë nuk merrem më me atë temë. Ajo ngeli aty, mbaroi aty. Po të ketë ndonjë gjë, vjen vetë nga jashtë brenda, po të ketë diçka. Po s'ka diçka për të faktuar, le të rri aty ku ishte, se ishte mirë. Për cilën temë? Për shumë tema. Nga jashtë brenda, thot ky. E hu, unë gjuj larg o Lorna, nuk gjuj unë hidh gurin këtu që të duket aty. Unë e hudh gurin këtu, dalim mas një 3 javësh. Nëse është guri jot ai, s'ka lidhje fare. Hidhe ku dush ti. Gjithsesi ajo lëvizje që bëre ishte komplet gabim. Ta kam thonë. Tunde kokën sa dush. Ajo është për t'i çjerr maskën disa personave njëkohësisht, jo vetëm. Kujt, edhe Stelinës. Cila lëvizje, pse nuk e di unë këtë? Për atë që bëri në Prime që tha për trëndafilat që ishte të thonë. Okej, ajo e njifte s'ka lidhje, por gjithsesi është një gjë private që ty nuk Jo. Është private. Po e pse u tall me privatësinë e dy gocave që ishin me mua? Pse i Sepse ju ishit publik tash, do honest reaction? Ai ishte, do me thënë. Honest, s'ka lidhje se kur diskutojmë. Ju jeni personazhe publik. Unë ta nxora në vend konfidencialitetin e klientit që ishit ju në lokal. Ta thash unë. E mbaroj atë me kena diskutu, problemi është i tillë. Ti që po hiqesh si shoku im, po hiqesh sikur deshe pra, se erdhi e ike unë dhe ja kam thënë, ti ke ardhur, unë s'kam ardhur unë kurrë ke ty. Ti i thash, ti s'duhet ta bëj atë lloj gjëje. S'mund.